Symbyllur as i zbulojnë shokun e fshehur. Thesi mbushur me dhurata nuk lë duar that as një fëmi, me qënse këta solën të tila me vete kur erdhën në shkollë. Me to, do të befasojnë dikë në klas pa e ditur se kujdo i bie. Na e me tu lujt me dhurata, kush e kap dhuratën, ne kemi me marrë në shtëpi. Kjo iniciativ në formë loje u nisën ka mësuesja shkollës Pavarësia në kryeqytet si aktivitet për fund vit. Mjetë mësimore, laps, gumë, ose lodër, varet çka ka ndoshta ata nga shtëpia mi sjell, me përgatit si dhurat edhe mi shkëmby njëri tjetrin. Nga ato që morën të vegjlit, nuk u zgonyen. A është ma mirë që t'ka qëllu këto librat apo çikolatat? Ma mirë që t'u libra. Se? Që kam, nuk kam qef ma shumë me mësi. Me që edhe vetë nuk kursyen. Berisa, dy lopca, një kimik, ngjyra edhe fletura. Organizimi u pëlqeu fëmijëve që duan njësoj të përsëritet në festa. Pëlqeu për vitin e ri loja. Gjashëm si këta fëmijë, aktivitetet të tila inicuan edhe mësues të tjerë në disa shkolla.